do të ketë një takim me kancelaren Merkel. Kryeministri Edi Rama mohoi se do të takohet me kancelaren Angela Merkel gjatë vizitës që pritet të zhvillojë të premte në Gjermani. Me kancelaren jam në komunikim të vazhdueshëm. Flasim edhe telefonikisht edhe nuk është se gjithmonë duhen bërë publike se është pjesë e punës, por nuk do takoj kancelaren. As herën tjetër nuk kisha takim me kancelaren. Gjatë prezantimit të platformës Deputeti që duam, kryesocialisti ftoi të rinj, gratë dhe burra të aplikojnë online për të bërë pjesë e Partisë Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit. Ftesa e hapur për të gjithë ata që kanë dëshirë, që kanë ambicie, që kanë kurajo të angazhohen me ne, me mua, me Partinë Socialiste, për të hyrë në fushën e ndeshjes 25 prillit. Ndërsa për procesin që tashmë ka nisur atë të votimit të deputetëve nga Antarësia, Rama deklaroi se vlerësimi nuk do të jetë publik, por vetëm brenda partisë.